Kampionati Evropian zbarkon në tokën shqiptare. Kosova dhe Shqipëria do të organizojnë turneun më të madh të volejbolit për grup moshat U16 kategoria femrave. Sipas sekretarit të përgjithshëm të Federatës së Volejbollit të Kosovës, Valon Nikçi, ky organizim synon objektivat e larta për të mirën e shtetit të Kosovës. Të rritet interesimi i trive dhe trejave që merren me sportin e volejbollit, domethënë të kemi rezultate, kështu që gjitha ato investime për shkak se tet kombëtarët qëndrojnë për 13 ditë në Kosovë nuk është pak, kështu që ato do të krijojnë edhe tyra ekonomike, kështu që objektivat janë shumë dimensionale. 27 shtete kanë plotësuar normën e kualifikimeve, e që vetëm 16 prej tyre do të arrijnë fazën finale, e cila zhvillohet në Kosovë dhe Shqipëri. Këto ekipe do të ndohen në dy grupe, domethënë në grupin që do zhvillohet në Kosovë dhe në grupin e kombëtarëve që do të zhvillojnë garat në Shqipëri në Tiranë, domethënë 8 ekipe në Kosovë dhe 8 ekipe në Shqipëri. Prej ku do del edhe domethënë kampioni evropian. Çka është një mirë është që edhe ne edhe Shqipëria do të kualifikohemi direkt në fazën finale, që është një sfidë. Por sa është zhvilluar Kosova nga ana infrastrukturore që të bëjë një organizim të tillë? Kampionati do zhvillohet në Prishtinë, i kemi dy palestra në dispozicion, do më thonë palatin e Rinisë dhe palestrën e sportit unitetore. Gjithashtu ekziston mundësia që edhe sala e fakultetit të kulturës dhe fakultetit të edukimit fizik dhe sportit të përdoret si palestër për stërvitje. Kështu që infrastruktura që kemi momentalisht na lejon ta zhvillojmë këtë kampionat, mirë po kjo është edhe si një lloj para përgatitje për zhvillimin ndoshta të lojna mediterane. Ndryshe, kampionati evropian për vajzat të grup moshës U16 do të zhvillohet nga data 2 deri me 13 korrik të vitit 2025.